Projekti për portin e Durrësit mësohet se u prezantua sot gjatë një takimi me kryeministrin Rama në zyrën e tij, me projektuesit holandez të kësaj vepre. Në këtë takim, mësohet se kanë marrë pjesë drejtues të autoritetit, Ministria e Transportit e të tjerë. Vepra për të cilin synimi është që të jetë porta hyrëse në Ballkanin Perëndimor, por realizohet fal një pune të përbashkët me partnerët shqiptarë. Infrastruktura e vjetër tashmë e amortizuar e portit aktual, e cila shkakton ndotje dhe kaos për mjedisin, do të transformohet fal projektit në një arkitektur modele është bërë e ditur. Për mes një filmimi të realizuar nga studio holandeze, projektuesit shpalosën vizionin për portin e Durrësit, një vepër mallore me impakt të shtrirë në të gjithë rajonin. Porti më vete është vetëm port, por duhet konsideruar si një element i një zinxhiri të tërë logjistik. Pra, këtu ka mundësi që ju të krijoni një port hyrëse në Ballkanin Perëndimor, u shprehën drejtuesit e grupit projektues. Kryeministri Rama nga ana tjetër tha se qëllimi ishte pikërisht transformimi i infrastrukturës së vjetër në një port model si një ndër shtyllat e visionit Shqipëria 2030. Saktësisht ky ishte qëllimi. Prandaj, qysh prej fillimit e pam që porti aktual ishte një rëmujë e madhe dhe e tërë, ndotëse nuk ishte kapacitet për të zgjeruar, nuk ishte lidhje, nuk ishte asgjë, ndërkohë që porti i ri ka potencial, ka kapacitete dhe na bën portun hyrëse në të gjithë Ballkanin Perëndimor, u shpreh kryeministri teksa vlersoi se zgjerimi i portit të thatë në Prishtinë është një kryevepër. Ndërkohë që dhe për grupin projektues, ecuria e projektit është premtuese. Është mjaft interesante sepse ne nisëm vetëm me këtë detyrë me ekipin dhe gjatë punës u bëm shumë entuziast lidhur me rehabilitimin dhe mundësinë e projektit, kështu që ka një entuziazëm në rritje dhe brenda ekipit, u shpreh drejtuesi i grupit teknik.